përgjigja më e mirë ndaj pandemisë dhe izolimit është padyshim sporti. Në orën 9 të mëngjesit nisi maratona e Tiranës pas një viti ndërprerjeje për shkak të pandemisë. Kryeqyteti u kthye në një pistë gjigante vrapimi. Për herë të parë, vrapuesit profesionist garojnë në maratonën 42 km të gjatë. 2500 vrapues profesionist dhe amator, ku 1000 prej tyre ishin regjistruar nga 35 vende të botës, pushtuan rrugët e Tiranës. Maratona e Tiranës është ndarë në 4 kategori, ku mosfiduesia është ajo 42 km e gjatë. Pasohet nga gjysmë maratona, pra 21 km e gjatë, 10 km, dhe gara për personat me aftësi ndryshe, e cila është më tepër motivuese se sa garë. Vrapuesit garojnë edhe për kauza si ajo e refugjatëve në emër të shëndetit apo për mjedisin. Shumë faleminderit që keni ardhur në Tiranë, ne jemi zyrtarisht hapur dhe rikthimi i maratonës pas 2 viteve mungesë është ndoshta shenja më e bukur e një Tirane që do të rikthehet normalitetit dhe jetës aktive. Një mirëseardhje të zjarrt për të gjithë ata që na vizitojnë për herë të parë. Shpresoj të rini sa më gjatë e të vini sa më shpesh. Sot është një ditë fantastike se disa njerëz ose shumica ndoshta do vrapojnë vetëm për çefin e tyre, do vrapojnë për shëndet, për të qenë fit, ndërkohë që kam një konsiderat veçantë për ata që do vrapojnë për një kauzë. Një nga kauzat më të mëdhaja për cilat do vrapohet sot është Run with Refugees, për të treguar që ne jemi një vend i hapur, jemi qytet i hapur, ndaj dhe kemi një respekt veçantë për gjithë ata që vrapojnë sot për kauzën e refugjatëve, jo vetëm atyre që janë strehuar në Tiranë, ndërkohë di që vrapojnë për shumë kauza tjera, për ata që vrapojnë për arsye mjedisore, ata që vrapojnë për smundje të ndryshme. Kryebashkiaku i Tiranës Erjon Velia i falenderoi të gjithë ata që sot i lanë makinat në shtëpi, në ditën pa makina. Bllokimi i mjeteve do të jetë deri në orën 17 këtë të diel. Kështu që një falënderim të veçantë për gjithë ata që kanë vendosur të lënë makinat në shtëpi, të respektojnë qytetin që do të marrë frymë, edhe të japin një ditë familjeve tyre, fëmijëve tyre plot oksigjen, edhe pa qenë pjesë e kësaj gare, thjesht duke respektuar rregullat e bllokimit të qytetit për makinat. Vitet e kaluara, gjysmë maratona e Tiranës është dominuar nga sportistët kenian, që kanë rrëmbyer gjithmonë vendet e para.